Flet nipi Dritan Haxhollit, ata të tre frekuentoheshin prej kohësh. Xhaxha im ka marrë dy plumba. Nipi viktimës Dritan Haxholli nga akuza ndaj policit shefit të sigurisë në burgun e Durrësit, Bledar Toçi, autori vrasjes së xhaxhait të tij. Nipi ndërkohë nxjerr dhe një pretendim tjetër. Sipas tij, Dritan Haxholli kishte dy plumba dhe jo një, siç është deklaruar nga policia. E kemi marrë lajmin vesh nga mediat. Si ka mundësi në një vend të vogël të marrësh vesh nga mediat? Polici ka ardhur disa herë në banesën e Dritanit. Më bën përshtypje, si ka mundësi që një polic nuk ndjek procedurat? Në ato e ka pasur jashtë orarit të punës. Xhaxha im ka dy plumba, një në faqe dhe një në kraharor, kështu që nuk e di sa të dalë vërteta, për më tepër që personi ka pasur precedent, se në një vend si Shqipëria paragjykohesh, do ishte mirë të dalë vërteta. Ata të tre frekuentoheshin, për më tepër që është gjetur dhe drogë. Nëse është kjo policia që vepron në këtë mënyrë, unë nuk ndihem i sigurt, ka thënë nipi i Haxhollit.